Kemi filluar një investim të ri në lagjen numër 1 të qytetit të Shkodrës. Ndodhemi në Zdrale, në degëzimin e rrugës Hamz Kazazi, një investim I mirëpritur nga të gjithë banorët dhe I planifikuar me buxhetin e vitit 2020. Bëjmë të mundur rikonstruksionin e plot. Dua të vë në duke që në këtë zonë kanë munguar kanalizimit e ujërave të zeza. Dhe po bëjmë të mundur që të bëjmë të gjithë rrjetin e ri, kanalizimin e ujërave të bardha, shtresat dhe sot po punojmë për asfaltimin dhe deri në fund të ditës do të kemi përfunduar me shtresat asfaltikes në standardin e kërkuar. Kuptohet që investimi realizohet nga fondet tona, nga fondet e Bashkisë Shkodër, në saj të kontributit të banorëve të qytetit të Shkodrës. Bajmë të mundur infrastrukturën e plot në këtë zonë, një zonë e cila do të shtohet zonës urbane të qytetit të Shkodrës. Ajo që ne kemi vërejtur edhe nga komunikimi me publikun, por edhe nga konsultimi për draftin e buxhetit për vitin 2021, është në nënvizimi I nevojës për të vazhduar rikonstruksionin e bloqeve dhe rrugicave apo rrugve ku aksesi nga banesa, nga pallati është I domosdoshëm për të qenë në standardin e kërkuar. Ne kemi vërejtur që pas pallateve tona në disa rrugica llaçi, uji, mungesa e sherbimeve ka qenë evidente. Nuk punojmë në fasada, bëjmë të mundur që të bëjmë investime që kanë një impakt të drejtë për drejtë në përmirësimin e jetës. U I pishëm gjithashtu e shpirtin infrastrukturës dhe ne bëm të mundur që të gjithë bashkë duke kontribuar me taksat tona të qeverisim mirë me eficiencë dhe duke shërbyer mirë komunitetit tonë. Investimi që realizojmë sot do t'i shërbej mbi 50 familjeve që banojnë në këtë zonë dhe njëkohësisht zonës urbane të lagjes nr. 1 do t'i shohet një zonë tjetër që është degëzimi I rrugës Hamz Kazazi. E gëzofshim që të gjithë.